A ekziston plagu i vitit të ri? Sigurisht. E ke parë ndonjëherë? Po, kur kam qenë fëmijë. A do të vi tani? Po i ka ardhur Morberti. Tani do të jap dhuratën e tij të parë. Çmimin Star Bingo. Fiton sfera me numër 166. Urime. Bileta me numër 1799, me numër serie 166, fiton çmimin Star Bingo prej 1.000.000 lekë të reja. Urime. Po tani? Të bëjmë dy hapa dhe të shkojmë në lartësi tek tema me mollët magjike. Dhe te libri i fatit ku dy adamët transformohen. Të shikojmë se ç'do të ndodh me ta. Abracadabra.